Biblioteka publike Durrës, duke u përgjigjur veprimtarive të organizuara nga Ministria e Kulturës në siglën tetor i librit, ka zhvilluar përurimin e librit të tretë të titulluar Gongël, pjesë e trilogjisë Dritë në Umner, e autorit Faso Papaj. Në Odeon e Nikolin Gjoja, ku zhvillua takimi, merrnin pjesë shkrimtar, studiues dhe miq të autorit. Aktiviteti u moderua nga bibliografia të Uta Dhima, e cila që në fillim ka falendëruar miqtë e librit të pranishëm në këtë pasdite letrare. Referuesit që kishin lidhje të drejtë për drejtë me artin e fjalës, jo vetëm kanë vlerësuar krimtarinë dhe veprën e autorit, por kanë analizuar edhe brendinë e kësaj trilogjie që ngrihet mbi të keqen, me besimin që në fund të tunelit ka dritë. Dhuna sjell prap një tjetër dhunë, një tjetër diktaturë. Kjo është historia. Drita në Umtir është e vetmja që mund të triumfojë, shprehet besim plot prozatori me sërreshtash. Për shkrimtarin, titulli Gongël mbar një domethënie të veçantë. Simbolikon, autori Papaj ka dashur të ndaj me të ftuarit e përzjedhur në këtë promovim të librit të tij. Gongëlat ishin si ato matrioshkat që kishim lexuar dikur në prallat ruse, dhe i kishim parë dhe janë, që janë të futura brenda njëra tjetrës. Pra, i ka nga një më e vogël dhe shkova një më të madh. Por në gongëlën më të madhe, jeta ishte shumë e vështirë, dhe për ne ishte shumë e vështirë, sepse në humbëtir ishte i humbur. Ishte i humbur se cili punonte, shkonte në punë, flinte gjithë punë dhe gjumë. Kurse në gongëlë kishte fashateme, kishte tjera probleme dhe ishte shumë e vështirë. Kjo është, nga e kam marrë fjallën. Fjallën e kam marrë nga nëna një shoku tim, këtu Lursake e vjetër. Ajo e përdorte, si që ka marrë dhe disa fjallë të tjera, që janë të ralla, po që edhe janë fjallorë dhe nuk janë. Dy vëllimet e tjera të kësaj trilogji janë Kiri dhe Qiell mbi Furtunë.